sad është e dile, edhe bash me dhe shok, kena me shku në fshatin Ballaban, që e rrugët një pjesë e Batllavës, kena me bo një piknik të vogël, edhe mas piknikut, kena me bo një udhëtim me kuaj, të zonë ranç. Ballaboni prej Prishtinës i ka dikon gjysore, dhe me thonë është kësha ofër edhe shkohet letë, edhe është pjesë e mbushën me natyrë. Kje që kolla? Kje që koll, ka shumë është bukur, a shumë kështu atë përshënë. Kërej që kjo pjesë është e mirë. O, kur që s'ke po, kërej. Nëse shkon ka, nëse shkon anë e ka marecit, pe marecit, kur t'yp nalë të shërë dhe kalon e artonë. I'm cold. Catch a cold. Tu orientu me kien. Jo, ma kam. Jo, shtat jo, flam në nëse po ndje. Fyri a shpinë sa ti ndjallë të ush? Sa do këtë metë? E, sa ta ka qitën? E këm pollë mërë. E këm pollë mërë. Se këm këshyrë. Ka pollë mërë në një universitetë. A e gjod? Tash jem të lisheni Batllavës, ka pjesa e Ballabonit. Kena të e bo një piknik të vogël, pak skar, edhe tani kena me shku të kuajt. Majra s'ke një mark? Ja, bëqa të e një. Majra s'ke qa se? Ja, e dim se, mja po bukës kjo me qitë skar bukën. Sa e kom, me veket, o me majonez. A po? Tu?
Po e mirë koko, mashallah. Mat. Po me se me nënë që me hongër. Këtë e hongë në shtonë. Jo, e të hajtë e dalën. E vronë pak të bëjtë. Në zhuja. Hajtë e mirë, se vishë e kronë. Ej, një familjë kërë nga më cu pak të ju mulke, pëse ma ha? Ma provojt. Ha, dërë lërë! Ha, ha? Ja, ja, dojnë qatë onë të tëtës. Qa po zubo? Po të një bashkë, po të kashkë, po të kashkë, po të kashkë. Graj, graj, hajde zek për bora, ej! Graj, graj dorist, e gëzën. Hajde re. Hajde bubë, hajde. Nale se dënë me pi uj, bo. Vel, shëja ka një upin krejt, shëja. Hajde. Hajde këni, hajde balesh një, hajde bir. Shh, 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 shh
Aveți vreți ani din Cipronia? Da. Vreți să știi camerea aia de plin și drei? O! O, porcat! Hide! Nani baktı? Oh, shit.